telefon, aty dhe vetë që me ti. Këto pamje vinë nga pika kufitare e Kapshticës. Qindra qytetarë shqiptarë janë drejtuar vendit fqinë Greqisë të martën për të punuar. Të gjithë persona duhet të kenë me vete rezultatin negativ të tamponit dhe një kontrat pune nga punëdhënësi grek. Oraret e pritjes kanë shkuar nga 2 deri në 4 orë. Këtu kishim nga 2 orë. Këtu jam njësë nga ora 13 nga Elbasani. Radhë kemi 4 orë. 4 orë dhe kemi lonë 1 milion lek me tapone me rrugë. S'kemi buk të amë, thoi. 2 orë. Kemi 7. Vekë në autobus. Mbyllja prej muaj shepikës kufitare të Kapshticës, si pas qytetarve, ka sjell pasoja të rënda në ekonominë e tyre familjare. Kemi ndetëm më shpi, pa pun, pa gjë. I sa ju kanë ndikuar? Shumë rëndë. Jam e veti 4 më shpi, kam ditë shupë katë vogla. Me të keq. Ma nërshë se do ikë që në nejtë, ma nërshë është. Lecuj qikë. Ndiku shumë. Pse? Po puna ka filluar. Për të ishëm apo para. Ju kanë ndikuar të ardhurat e familjes? Po, ndikojnë, se gjitha ndikojnë. Pak ditë më parë, autoritetet greke njoftuan se nga pika kufitare e Kapshticës mund të kalojnë vetëm personat që posedojnë një kontrat pune në Greqi, ndërsa lejohet vetëm kalimi i 400 personave në ditë, nga ora 8 deri në orën 16. Në vendin tonë, nga kjo pikë kufitare mund të hyjnë të gjithë qytetarët dhe kategoritë e mjeteve nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 22 të mbrëmjes. Shef kesti, prit.